Mirë. Sa trajner da ndërheqen deri tani? Deri tani të konfirmuar janë 9 trajner, në mos gaboj, 8 ose 9 trajner, pritet edhe trajneri i Portugalis, le të themi. Do flas në një moment të dytë, kishtë të thëmë për mediat. Të gjithë të trajner, le të themi, janë në mbyllje të ciklit të tyre. Pra, po e direja i ku, apo jo? E direja zyrtarisht, jo, po zyrtarisht i ka përfunduar kontrata, kështu që besoj që është... Mos ta prish më mori, në kësa interviste ka ishtë të bukur. E kemi kështu, e kemi... Besoj që është drejt largimit. Për Santosin, Santos është një trajner i madh në pikpamjen time. Absolutisht, madje kritikat nuk duhet shkojnë kritikat për të, absolutisht. Santosi e ka marë, vetëm dilema e Ronaldos ishte, po... Shiko, Santosi e ka marë Portugalin, kur Portugalia humbi me ne. Dhe që atër, dhe në 2-3 muajt e paru duk dora ti, është një trener ekspert, Evropianin e mori Francës duke luajtur me Ronaldo, në zjeri e Ronaldo... Dhe nuk e kishtë Ronaldo në fush kur shënoj gol. Jo, në zjeri e Ronaldo si shte fitoj me Francën. Dakor, bëri rolin e trajnerit aji, po. U përpoq të bënde diçka prap të tiju. Aji mund duhet të shes vete në zdo...